Mirë se po takohemi të dashurimisht të emisionit Familja Jonë. Faleminderit shumë që është. Të dielën emisionin Familja Jonë nisi me oftalmologun Dr. Rafrim Shabani, me të cilin flasim për llojet e laserit tek anomalitë e syve. Ka lloje të ndryshme të laserit, po dhe në përdorim të ndryshme ose në smundje të ndryshme. Ne e përdorim për shembull laser fotokoagullimin. Pastaj e përdorim jag laserin. Pastaj përdorim excimer laser që përdorim për largimin e dioptrisë. Edhe është një laser tona selektiv që përdorim, është trabekuloplastia laserike selektive që përdorim të pacientët me glaukom. Nga tereni sillim një storje për përdorimin e laserit tek pacientët me katarak dhe tension të lartë të syve, së bashku me oftalmologun Dr. Valbona Jazaj. Flasim për kataraktën, e cila është një sëmundje e syve që shkakton dobësimin e pamjes dhe në fund me pjekjen e kataraktës edhe në humbjen e tërësishme të pamjes. Në blokun e tretë kemi të ftuar aktoren Grace Gashi, me të cilën flasim për shfaqjen ndërkombëtare Nënt Shpirta. Shfaqja titullohet Nën Shpirtrat, po gratë nuk i kanë nën shpirtra, nuk i kanë këto shanse me i pas nën shpirtra. Në rubrikën Magjikët e Vegjël kemi të ftuar këngëtaren e vogël Leonita Ametaj. Kanë vrau me një granat dure, kanë të lujt me fëmijë tjerë në bërë, edhe e kanë gju granatën edhe aja vrau. Takuemi të dielën në ora 16 në Kanal 10. Familja Jonë mundësohet nga Klinika Gjermane Syrit, Instituti për Shërbime Psikologjike Sociale Visar Sadiku, Spitali i Përgjithshëm Rezonanca 2, Spitali i Varësive Rezonanca 3, Mobileria Mia Home, Saloni Perdeve dhe Tepijave Visari Home, Shkolla Finlandeze.